Presidenti Rus Vladimir Putin vizitoi Mongolinë të martën pas një shenjë se vendi pritës do të përkulen ndaj thirrjeve për të arrestuar atë në bas një urdhër arresti ndërkombëtar për krime të dyshuara lufte që rrjedhin nga pushtimi rus i Ukrainës. Vizita zyrtare është përballë një urdhri ndërkombëtar për arrestimin e Putinit me akuza për krime lufte, i cili u lëshua nga gjykata penale ndërkombëtare gati 18 muaj më parë. Ndalesa në Mongoli është udhëtimi i parë i Putinit tek një antar i gjykatës që nga lëshimi këtij urdhri. Antarët e gjykatës ndërkombëtare janë të detyruar të ndalojnë të dyshuarit nëse është lëshuar një urdhër arrest, por gjykata nuk ka ndonjë mekanizëm detyrues për këtë. Bashkimi Evropian e pati parë lajmëruar se Mongolia nuk do zbatonte këtë urdhër, ndërsa Kremlini reagoi duke thënë se nuk ishte i shqetësuar. Udhëzesi rus u mirëprit nga një ceremonisë zyrtare në kryeqytetin mongol Ulaanbaatar nga roje ndirit veshura me uniforma me ngjyra të gjalla, të kuqe dhe blu të stiluara me ato të gardës personale të sundimtarit të shekullit të 13, Genghis Khan, themeluese të perandorisë mongole. Para se të hynte në godinën presidenciale mongole, Putin u përkul para një statuje të Genghis Khan,